e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ayu biladin sharr, ka thënë cili prej qytete, prej vendeve është më i keq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la edri, nuk di. Ta pyet Xhibrilin alaihi salam. E ka pyet Xhibrilin alaihi salam dhe Xhibrili alaihi salam ka thënë nuk di. Ta pyet Allahun azza wa jall. E ka pyet Allahun azza wa jall, tha tregjet, vendet më të këqija janë tregjet. Pse? Sepse aty shtohet rana, shtohet mashtrimi, shtohet tradhtia kështu me radhë. Pra, kemi qëllimin për ata tregtarë të ndershëm që janë, sepse edhe tregtia, ka vlerën e vet. Ka hadithe që ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka fol për tregtarët, mirë po për ata tregtarë të ndershëm e jo për ata që mashtrojnë.